Banorët e Lagjës numër 5 në qytetin e Laçit për vite me radhë vuajnë mungesën e infrastrukturës rrugore. Gjendja në të cilën ndodhet sot ky segment është jashtë çdo parametri, ndërkohë që banorët përballen çdo ditë me gropat e shumta, pellgjet e mëdha me ujë, natyrisht baltën e shumtë, e cila është prezente në çdo moment. Pavarësisht faktit se ky segment është vetëm 3 kilometra i gjatë, 24 vite nuk kanë mjaftuar për rikonstruksionin e tij. Megjithëse fondet e akorduara, siç shprehen banorët, nuk kanë munguar. Rrugë, kjo është dhe më thënë rrugë, si thua, nuk ka vungu, dojmë ta, tak 23 vjetë. Për me dalë, po hajduti nuk frehet bërgu kur, e kanë vilë fundin. Nuk e kemi në plan këtë rrugë, thotë, bashkia, pararësia, thotë, si kemi pun qira për para. Sa herë vinë për votën, a përmëtoj se të rrugëlojmë. Në fund, lagane, sështë, edhe se rrugëlojnë. Rrugën e këra shumë kesh, edhe në kanë në mblesu shumë, me thënë dajetin, sepse jemi gjithë të ramë. Rruga herë është këta të modernizuar herë mbrapa para është vetëm për traktore, për makina nuk mund thonë se ju e shehni vetë aty. Është 3 kilometra, nuk është se është tashtë edhe këshaja aty se vin mira makina tu bë letra, do mos më shtru 3 kilometra rrugë, është turbi botës, i thonë për. Ndërsa situata dhe gjendja rrugës ndryshon vetëm gjatë premtimeve elektorale, në këtë rast proverbi një thën me një të bërë ndahen nga lumi tër, nuk do të ishte as pak ekzagjerim. Pasi në fakt, sasia e madhe akumuluar e ujit është kthyer gati në një lum, ku shtreti i tij është pikërisht ky segment rrugor, që është vetëm 3 kilometra i gjatë.